Ish guvernatori Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani përveç 40 milion lekëve që kërkoi nga dëmshpërblimi për largimin e tij të parakohshëm nga puna, kërkon edhe dëmshpërblim për dëmtimin psikologjik të shkaktuar gjatë prangosjes së tij në shtator të 2014-s. Në gjykatën administrative këtë të njëjtë, avokati i Fullanit Max Haxhia pohoi se nëpërmjet ekspertizës së psikologes Jonida Haxhiu vërtetohet fakti se shkarkimi nga detyra që i bëri kuvendi në shtator dhe burgosja e ish guvernatorit ka rënduar anën psikologjike të klientit të tij, por përfaqësuesit e kuvendit dhe të Bankës së Shqipërisë të pranishëm në sallën e gjyqit theksuan se dëmi psikologjik Fullanit nuk u shkaktua prej largimit nga detyra, por për shkak të publikimit të lajmit në media. Në të njëjtën kohë, avokatët e dy institucioneve të paditura nga ish kreu i Bankës Qendrore kërkuan rrëzimin e padis me argumentin se ishte bërë jashtë afateve që parashikon ligji, por kjo kërkesë u rrëzua nga relatori i çështjes Bezar Karçini si e pabazuar në ligj. Fullani u shkarkua në shtator të vitit 2014 dhe në padinë që ka depozituar në gjykatën administrative kërkon pagën dhe përfitimet e tij si guvernator dhe antar i Këshillit Mbikëqyrës. Mandati i tij do të duhej të mbaronte më nëntor të vitit 2018, që do të thotë se Ardian Fullani kërkon pagën e tij për 50 muaj.